road Më shumë se gjysmë shekulli pas koncertit historik mbi çatinë një ndërtese, katërshja fantastike nderohet e respektohet si kurrë më parë. Shkrimin e gazetarit John Harris, të publikuar në ditorën The Guardian, do t'ja sjellim ne sot. Është koha e drekës në një tajete të ftohtë të janarit 1969, pas disa javëve me prova incizime, ndonjëherë edhe të vështira, The Beatles me këngët e tyre të reja, më në fund dhe ato në mënyrë spektakolare, përplasen me botën e jashtme. Ky rast tashmë është fiksuar në ikonografinë e tyre. Më 30 janar në çatinë 3 Savile Row të selisë londineze të kompanisë së tyre Apple, katërshja fantastike në test bashkoamerikanin Billy Preston i performuan 5 këngë: Get Back 3 herë, Don't Let Me Down 2 herë, I've Got a Feeling, Dig a Pony dhe One After 909, interpretuan me saktësi dhe vetbesimshë kundërshtonte momentin e fundit të ngjarjes, një reagim urgjencë dhe drame nga dy zyrtar policie të përcaktuar për të përmbyllur gjithçka aty. Kjo shfaqje e magjike është finale e Get Back-ut, sërisë dokumentare me 3 pjesë të Peter Jacksonit për grupin The Beatles. As grupi as njerëzit që shikonin në qati dhe nga poshtë nuk ishin të vetëdijshëm se kjo do të ishte performanca e tyre e fundit, por për shikuesin, kjo informat sot është më me rëndësi. Ajo shëndollja të ditë nxjerr në pa një nga temat e Get Back-ut, diçka që shpesh neglizhohet. Marrëdhëniet mahnitse të grupit me audiencën e tyre dhe me publikun e gjerë, poshtë në rrugët e dominuara nga fasadat elegante të Akademisë Mbretërore, u përmblodh një turmë e madhe. Opinionet e tyre u regjistruan nga ekipet e kamerave që bën pyetjet më të thjeshta të Vox Popit. A dini çfarë muzike po dëgjoni? A ju pëlqen muzika që po dëgjoni? Zakonisht, a ju pëlqen të dëgjoni Beatlesat? Ndër të tjera pamje që rezultuan të përdorura në dokumentarin origjinal të vitit 1970 Let It Be dhe tani të rikonceptuara nga Jacksoni, dëshmojnë se The Beatles ende mund të ngacmojnë paragjykimet e moshës dhe të klasës. Këtë e dëshmojnë përgjigjet e një grumbulli biznesmenësh që mblidhen në hyrje të 2 Savile Row. Kjo lloj muzike është në rregull në vendin e vet, është mjaft e këndshme, thot një burr me flok të lëpira me syze tashmë klasike dhe me patos që ja jepte tiparet e një personazhi nga një sitcom i fundit të viteve 1960. Por mendoj se është paksa një imponim për të ndërprerë të gjitha bizneset në këtë zonë. Një burr pranë tij pyetet nëse i pëlqente ndonjëherë muzika Beatlesave në ambientin e duhur të tij, por asesi jo këtu. Kur e pyes Paul McCartney për këtë skena, ai përmend një sekuencë nga filmi i tyre i parë i vitit 1964, A Hard Day's Night, që të katërt shfaqen duke u përballur me një udhëtar me kapele pjepër, që e kundërshtonte ndarjen e hapësirës me ta në një kup treni. Ai i thot Ringo Starri që të lëshonte muzikë nga radio nga një kanal që në atë kohë ishte diçka e zakonshme. Unë luftova për llojin tuaj. Gjithmonë është një tip me kapele të tillë që urrente atë që ne bënim, thot McCartney. Ai kurrë nuk do ta pëlqejë dhe madje mendon se ofendohen dëshmëritë e tij. Por duhet ta dini se siç kemi bërë gjithmonë, ka njerëz që reagojnë ndaj atij tipi. Janë sekretarët e ri, djemtë të ri në zyrë ose tregtarët apo pastruesit. Këta janë njerëzit që na pëlqejnë. Gjithashtu shumë nga shefat. Gjithmonë e dinim se aty është baza. Pastaj janë njerëzit nga klasa punëtore. E ne kishim klasa punëtore. Njerëzit që punonin donin të na kenë gjithmonë dhe të na kuptojnë se çfarë po bëjmë ne. Dhe her pas here e keni atë lloj snobi që zemrohet. Në një farë mënyre kjo ishte pjesa e rikthimit. Në përgjithësi, grupi i njerëzve me opinione pozitive për performancën e çatisë e tejkaloi numrin e kritikuesve, duke dëshmuar se grupi The Beatles kishte tërheqje pothuajse universale, që nga femrat 20 vjeçare deri tek një shofer taksie që kalonte andej. A është albumi i tyre i ri? O, sa mirë, janë për herë në anën e tyre. Dhe njeriu me kapele trilbi që jep mendimin se Beatlesat janë njerëz vërtet mirë. Shtrirja e grupit siç duket ishte jashtëzakonshme dhe në një farmase kjo kishte ndodhur me stil. Si ka theksuar McCartney në të kaluarën, shfaqjet e hershme të singleve si Love Me Do, Please Please Me, From Me to You, She Loves You, qëllimisht i përdornin për emrat vetor për të maksimizuar rezonancën e tyre popullore. Më vonë, këngët e tilla si të Paulit si Eleanor Rigby, Penny Lane dhe She's Leaving Home e përzien mirë të përditshmen me poetikën.
Në rastin e John Lennonit, edhe imazhet e tij më surreale shpesh e kishin origjinën në të zakonshme. Taksit e gazetave, 4000 vrima në Blackburn, Lancashire, Unë jam fok, e Marta e përgjakshme dhe Duhan Pirsit mbytës. Devijimi i shkurtër drejt krijimit të filmit avantgard që titulluan Turneu i Misterit Magjik, Magical Mystery Tour, të mos harrojmë u përshëndrua në një udhëtim me autobus rreth Devonit dhe Cornwallit. Çfarë do shërbën ata, kur nuk e humbën cilësinë që ne tani e njohim si të ndërlidhur. Puna e tyre në fillim të vitit 1969 mbi të gjitha bazohej në ide shumë të ndërlidhura. Kur filluan punën në studion e filmit Twickenham, synonin të ktheheshin në rrënjët e tyre dhe të lidheshin sërish me audiencën. Fillimi me provat dhe seancat e regjistrimit që do të realizonin albumin dhe filmin e titulluar Let It Be ishte në plan që nga viti 1966 për transmetim në mbar botën të performancës së tyre para turmave. Kjo kërkonte biseda të gjata se kush ishte audienca e tyre tani dhe se si do të mblidheshin së bashku. Regjizori i filmit Michael Lindsay Hogg ka thënë se ata duhej të interpretonin si para gjithë botës. Ndër ide që i konsideruan ishte shfaqja në një amfiteatër romak në Libi, në një inskenim si para një lloj mikrokozmosi të njerëzimit, jo pa arsye Star u shqetësua se sa herë që bëjmë diçka, ajo duhet të jetë vërtet e mrekullueshme. A mund ta inskenojmë shfaqjen që përfaqëson disi apelin e tyre global? Në verën e vitit 1967 kanë bërë diçka të tillë duke interpretuar këngën All You Need Is Love për një audiencë televizive në mbar botën prej të paktën 400 milion vetëve, fal teknologjisë së re të transmetimit satelitor. Në shtator të vitit 1968, Lindsay Hogg e kishte bërë regjinë e videos promovuese për këngën Hey Jude, që kishte një kast multiracore prej rreth 300 statistëve. E doni një përzierje që do të ishte si bota anglisë në atë kohë, ka thënë ai më vonë. Megjithatë, këtë herë antipatia e George Harrisonit për të rikthyer në skenë, që çoi në largimin e tij të përkohshëm nga grupi, thoshte se çdo plan ambicioz shpejt do të bllokohej. Shpërthimi i muzikës së tyre në Londrën qendrore pa paralajmërim, në një ditë të ftohtë janari ishte kompromisi minutës së fundit, por duke hequr turm të gjitha moshave, gati sa e theksoi të njëjtën gjë. Dhe kështu, shkojmë në një aspekt tjetër pak më të vogël të sagës 50 vjeçare Let It Be Get Back. Njëjtë si editimet e reja e CD dhe LP-ve, Let It Be's, seria e Jacksonit shoqërohet me librin Get Back, i cili ashtu si filmat e shfaq një histori shumë më të nuancuar dhe më të ndërlikuar se sa ideja planuar e seancave të ushtrimeve si një kohë e grindjeve të pafundme. Libri përmban imazhe të shkëlqyera nga Linda McCartney dhe nga fotografi Let It Be's në skenë Ethan Russell, si dhe transkripte të marra nga 120 orë të bisedave të grupit, për të cilat ende kënaqem kur them se e kisha për detyrë për t'i redaktuar. Pasi ajo punë përfundoi, kompania Apple më pas ra në kontakt me mua dhe me kolegun tim John Domokos për këtë ide, duke patur parasysh rëndësinë e Vox Popit në disa nga pamjet e vitit 1969 dhe gjithashtu serinë tonë të videove të editores The Guardian, Anywhere But Westminster. A mund të bëjmë një film të shkurtër film për grupin The Beatles për audiencën e tyre të shekullit 21 dhe për Londrën? Kaluam kohë brenda dhe përreth rrugëve Savile Row dhe West End, duke u përzier me publikun, duke treguar me gishtë atin dhe duke i bërë pothuajse të njëjtat pyetje që ishin bërë në vitin 1969. Këtë herë askush nuk ishte shpërfillës apo snob dhe 99% e njerëzve të intervistuar ju përgjigjen me të qeshura ide se nëse dikush do të përpiqej të ndalonte performancën e fundit live të Beatlesave. E takuam një adhurues të hip-hopit, i cili folej se kishte mësuar për grupin The Beatles përmes artistëve të tjerë që kishin spëmbulluar muzikën e tyre, si dhe një burr, vajza 24 vjeçare të cilit sapo kishte përfunduar kopertinën e këngës 8 Days a Week dhe kishte vendosur atë në internet. Të rinjt janë ende të interesuar, tha ai. Nga një kalimtar morëm një përmbledhje faktike të asaj që po përpiqeshin të arrinim. Nuk ka njeri që nuk i pëlqen Beatlesat. Të gjithë në një moment të caktuar kanë kujtime për një nga këngët e tyre. Pra, ata janë pjesë e kulturës sonë kolektive. Shembulli më i mirë i kësaj ishte familja Thayer nga Somerseti, të cilët më vonë i takuam jashtë studiove Abbey Road, duke ribër kopertinën e famshme të albumit me të njëjtin titull. Babi Tom i udhëheqi fëmijët e tij, Louise, Evie dhe Jude, e emërtuar sipas këngës nëpër vendkalimin e zebrave, ndërsa mamaja Esther e bëri foton. Pasuan duar trukitjet dhe ja, këtu edhe një herë ishte magjia e grupit The Beatles, një pjesë shumë e zakonshme e rrugës britanike
e mbushur edhe një herë me mrekullinë e grupit vërtet më universal të muzikës pop në histori. Versionet e reja të librit Let It Be dhe Get Back tashmë kanë dalë, por ama dokumentari Get It Back i Peter Jacksonit është transmetuar me 25 nëntor në platformën Disney+.